Pas ditën e së ëndës është zhvilluar mbledhja e Këshillit Bashkiak, e cila ka ngjallur debate dhe diskutime në radhat e qytetarëve dursak për shkak të mungesës së këshilltarëve demokrat. Për të ndërtuar një panoramë më të qartë dhe më të plotë në lidhje me impaktin që ka krijuar mos pjesëmarrja të djathtëve në mbledhje, por gjatë dy ditëve ne mblodhëm opinionet e atyre që preken në mënyrë të drejtpërdrejtë nga kjo vendimmarrje, qytetarët. Midis tyre gjen dokon të lodhur nga realiteti shqiptar që nuk shet dritë në fund të tunelit. Populli kam rrit aty ku çaj më nënë s'ka më ku më shku. As djatha as majtët nuk po përdorin fjalë banale. Në konversimin e disa qytetarëve, ky është vendimi i dur dhe i pritshëm pas dorëzimit të mandateve nga kjo forcë opozitare politike. Djathët kanë unguar dje në miratimin e buxhetit Durrës, kanë bërë mirë apo keq? Kanë bërë shumë mirë. Pse? E fikojnë vetë ato bon. E kanë bërë shumë mirë. Po, duke parë rrëdhjet e fundit të politikës, duke qenë se kanë abandonuar dhe kanë ikur nga parlamenti normalisht, që kanë bërë mirë. Kanë bërë mirë. Por derisa nuk kanë ndërzu mandatet të gjithë, kanë bënë të trimi shkërbomi, janë spostu komplet nga gjitha. Ndërsa shumica të pyeturve nuk ndajnë dakordsinë me këtë vendim, pasi ata janë zgjedhur nga qytetarët për të përfaqësuar interesat e tyre. Djathtët kanë munguar dje në miratimin e buxhetit, kanë bërë mirë apo keq? Keq. Pse? Se buxheti është një interes popullit. Për mendimin tim bën keq. E mirë nuk është që të mungojnë. Keq. Mos pjesëmarrja e këshilltarëve demokratë në mbledhje ka mundësuar miratimin e disa projekt vendimeve pa debate apo diskutime, ndërkohë që disa nga pikat e rendit të ditës nuk janë marrë në shqyrtim, pasi kërkohi shumica e cilësuar e këshillit e barabart me 31 vota.